si gjithnjë po dua fra me neve edhe në breakdance, edhe në ulqin me produktet Eva Mirela. A shpëlqen sardelet? Ta shpëtu që s'ko ke shumë ka dite. Ma se i kjena që atë në Prishtinë. Po për që ata mu mbjen me unë shumë shpesh fast food dhe ushime të shpejta. Ta në merë molli për shtu ushime tradicionali që janë. E që ata ta përmena dhe fline, kështu ma me qefi oshtë të senet që janë ma tradicionali tonat. Është një vend krypore, dikur është prodhu kripa këto në këtë vend, por sot nuk prodhu dhe interesant, ai vend është ndrun park, ka dhe dalën dyshët të ndryshme, flamingo, nështë atë kishku një klip atë, me shumë plumat, edhe plumat, plumit e plumat. Ja, bro, nësë më mërmenja si plumëshën. E pësat i e shqiponjë. Ma ke gjithë. A da kom gjithë. A shojmë storjën bashkë. Hajde. E më së ndroni shukujet s'kanali, se kemi ende për të zbuluar edhe treja bashkëpunimet nushit se kësë kam unalë këtë verë.